Valet nxehtit godet Shqipërinë. Këto 5 qytete shkrihen nga VAPA. Masat ajrore me origjinë afrikane vijojnë të jenë në Shqipëri, duke ndikuar në vendin tonë një mot të kthjellët dhe të nxehtë gjatë paradites, ndërsa pjesa e dytë e ditës ka sjell edhe kalim të vrënsirave në për të gjithë territorin e vendit, ku më të theksuara vrënsirat paraqiten në zonat veriore duke rezikuar e beshe a fatshkur të shiu në ekstremin verior të vendit. Parashikohet që orët në vijim do të dominohen nga mot i kthjellët dhe i nxehtë. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 14 në 36 gradë Celsius. Sipas Meteoalpes, qytetet venditon do të kenë temperaturat më të larta. Bëhet fjala për Shkodrën, Elbasanin, Beratin, Tiranën dhe Gjirokastrën.